Ja ku kthejmë sërish në studio pas marketingut, si që thamë në fillim, do të kemi edhe intervista tjera, po që do të kemi për mes Skype, për tjil do të jetë edhe kjo e radhës, do ndalemi tek Big Brother. Saktësisht do ndalemi tek Fifi, cila ka qenë një prej personajëve më VIP në fakt që bë pjesë banorëve të kësaj shpije, por në anën tjetër edhe më e diskutuara për gjitha sjelljet, për çdo lëvizje të saj, është bërë një titull në portale apo në media, çdo moment i saj ulje ngritje e saj emocionale të cilat nuk ka ndaluar së shprehur edhe atje, ka treguar veten dhe personalitetin e saj, padyshim që janë diskutuar shumë, mbandje edhe janë paragjikuar, janë bërë dhe ofendime në saj, por ajo çka u bë, ndoshta piku kryesor ishte mbrëmja e së martës, kur ajo u alivanoz dhe pikërisht pas asaj mbrëmje pastaj kishte disa takime me psikolog, nga ku mori edhe vendimin për t'u larguar nga shtëpia, vendim të cilin e mori ditën e djeshme. Pikërisht dhe pas kësaj ngjarje ka patur shumë diskutime në lidhje me se si duhet trajtohet çështja dhe mbështetja apo paragjikimi që u bë këngëtarës dhe ka patur shumë figura të njohura publike, duke filluar nga Flori Mumajesi që nxorri një këngë të shkruar nga vet Fifi në shtëpinë e Big Brother dhe u shpërnda pastaj nga gjithë estrada. Ka patur shumë mbështetje ndaj saj pikërisht mbas kësaj ngjarje. Dhe kur gjithë mendonin që Fifi do vazhdonte të rrinte atje, ajo e mori vendimin për t'u larguar. Dhe një ndër mbështetësit që ka qenë derisa ishte edhe në shtëpi, ka qenë edhe artisti i njohur Sevdai Radogoshi, njohur ndryshe si Qumili, të cilën ai ka bërë një post duke i shprehur gjithë mbështetjen e tij dhe duke i dhënë forcën nëpërmjet kështu publikisht. Ne do ta kemi atë me lidhje drejt për drejt, kështu që e përshëndesim më një herë. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Si ju kemi sot fillimisht? Si e fillove mëngjesin? Mirë, faleminderit që mëngjesin po fillojmë ju, edhe pse më quhen herët. Po ju përshëndes gjithëve aty. Faleminderit që më keni përzgjedhur për më fol për Big Brother. Faleminderit që kyri. Faleminderit edhe për një kënaqësi, faleminderit e ti që pranove. Do ndalemi pak te kjo pjesa për mbështetjen që i dhe Fifit me një post në momentin kur ndodhi e gjithë ajo që ndodhi që ne e shpjeguam pak më parë. Pse këtë mbështetje dhe pse vendose ta bëje publike, publikisht? Po, ku dha më dhomi, thojnë Gjakov shkon guha. Fifin e njof, Fifi është një femën shumë energjike dhe ka një potencial jashtëzakonshëm, pastaj është e përgatitur në shumë. Fifi din çka fol, din çka bën, nuk bën kur gjë pa hiri dhe mendon, po aty diçka çu po thon, a aktorët e VIP-at, që pesin VIP-a në Big Brother, është si mi marr një 16 vjet janë ata, 16 peshqi. Po, aty pa ka shumë ai numër. Aty këtu. E liqe mi marë 16 peshqi mi shtin në akvarium. Liqenit. Po, që shmujnë më gjetë aty, që shmujnë ata bo nervose, e jenë mësu në hapsin, jenë këta artista që jenë mësu me leviz, jenë mësu me shëtit, jenë mësu... Më konë gjithë ka në për Evropë. E tash me një... Nuk jam suar në aqin zolim sa kanë qenë aty të edhe ajo shtëpi. Po normal, gjithë jenë ashtu, edhe tash duhet atë me pas dërim, me pas edhe pse na e përkrashim Fifin, se unë e pjesërisht të këmë qyrë se gruja ma shumë. Apo? Ta ka për qela jo, gjithë në gjarjen. Po se ajo në shpi është, tu për një të këshirë televizion, tu për një të këshirë televizion. Edhe dje ka qenë interesant, unë i dhash për kroje, adi ti vit me gjithë se i kum pas do. Si të na që kemi do njërë, si vi shkruj që aty e kanë pa, të televizion i ka pa, që që Fifi, që du, a ki pa, ka, se në Kosovë ka budallë shumë, në kanë mujtë budallë. E folë një kusht, një fjallë, që në këtë shpia që atë fjallë të babës. Më kënë baba budallë, këtë shpia budallë, këtë folë një nësaj. Se e pritë dje vendimin e Fifit për medalë nga shtëpia, të dukë i duhur si vendim? Po, unë e erda se jem të punu, jemi të punu një film komedi, me jemi në montaj, që do të shfaqet tash të film dhjetorit, edhe erda me në drejkë në shpi,
Kur sa ke ora, nuk e di, kur edha pisho groni, këshin bo sytë kush, kishkajt, me vetë shaki, aja s'ka në kur, sash, pik shyri, hajs për bëjzo s'pi vetik, për bëna kështë s'pisho, pik apet, sa për të më të kësuj bukës, di disha, sa shkaki. Fifi në kanë qitë, Fifi u dollë. Shani? Pashra, ka qenë ditë e zezë për kombin. Po, që ka dosht një pas të dyve në këtë lidhe direkte, sa jo e pas ka përjetu më rëmë kështu daljen e vivet. Po, vi që një gabim, se e non duj mi fillu misionin për mu shua e më fojnë. A po, a? Edhe pasaj që ndodhi, u largu Fifi, juve, dita... Interesant se a ki pa dhe aty artistat, në artistat jemi të prekshëm, shumë të prekshëm, a ki pa Fifi se nuk dërën kërkush me fol, me kritiku, na artistat nuk pranojmë kritikë, e pranojmë kritikën, amo jo akuzat me të akuzu dikush, me tënë, me të... Jëmë vetë që si tipi që nuk... Nuk i pranoj, nuk i dëroj. Po, pa tjetër, edhe akuzat edhe kritikat kanë një kufi. Po, e kanë një kufi, po e të prun me Fifin, e të proj ajo analistja nese. E të proj pak, Fifi është të pramente, më në një Fifin ajo të pramente shumë, është drejt, edhe ka lujtë mirë. Po, në fillim pak e pak granitin, unë e në gjisha dytë se granitin e kom djali shokit. Në gjisha dhe Fifin, kisha qef, këta me fitu. Edhe si vlerësove atë kontaktin edhe lidhen e tyre? Si të duk? Kur me lidhja, jo, vishin një mojke, kështë jef minimum granitit atër e kontaktin. Po, lidhje shoqërore, ta themi, ju dojë mos kështë dashurie. Po, naturisht, kontaktin e bëndë vetën aty, a i kështë jef minimum, se granitit maja... Ma i heshtur, po dje pas ke panë detaj e Big Brotherin, do dhe thënë. Po, ku përcelu pjesërisht, ku përcelu qdo të prante, kur e kanë, a mu ditëm kështu nuk i përcelu, që shka bojnë gjatë ditës që jem të punu. Normal, si t'ili ka punë të vita. Po, kështu mbrëmit kryesore i përcelu. Po, e kom reporterën që më transmeton kretë, gruja kretë mi transmeton. Reporterën në shpegi. Dëndalim pak e të kjo pjesa se ti the që e njef Fifin jashtë edhe letemi jeni takuar shpesh e kështu. A është Fifi e njeta si jashtë edhe si në shpi, si e ke partë? Apo e ndryshoj loja aty? Kur gjo s'ka lujtë, s'ka lujtë, a e më pa lujtë kështë fitu. Po nuk e di shka patë, nuk e di shka... Për në rastet e tila, kur e kuptuam se ajo nuk është mirë emocionalisht edhe në bazë të takimeve që ka pas me psikologun, po besoj që ka qenë e duhur në farë forme me qenë se ajo e ka pa të arsyshme që i duhet ko me punu me vetën edhe nuk po indikon mirë gjitha kjo eksperiencë. Po, mirë që ka ngu psikologin se e dine e vetën, gjithkush e dine vetën e vetë, a ke pa të shkon të mjekë, të i dush më konë mjekë i vetë vetës edhe vetë dush mi ditë. Shka ki, te ki, sa, shka të bën mirë, shka së të bën mirë. Edhe ajo ka po që nuk është në gjendje mi vazhdu mo. Për ndry që ka qenë një litore shumë e fort aty. Mendoni që do të ishte fituese Big Brother nëse do që ndrante? Po, do të ishte. Do të ishte me pas vazhdu. Me së më bu nervoz. Se eskaloj ke situata ka kini po dhe vetë, jo. Po, në fakti kemi pare dhe disa klipe tjera. Mirë, Fifi doli jashtë, nuk e dija ke patur mundësi, ajo është mbushur kuptot me mesajë, mbështetje nga gjithë mishë, a keni pasur mundësi të kontaktoni ose do të kontaktoni në ditë në vazhdim? Po, sa të lirot, edhe pak kontaktoj me ta, se e kom kontaktoj. A dhe jasjelish grua sa ty të shpia, ta shofe njërë. Kutë është gruja me dënë shumë, e nëllë me bujtë. E mbani aty një mini Big Brother, dhe me thonë. Mirë, kjo ka rëndësi që ju mbështesi njëri tjetrin edhe kuptohet, loja është lojë, për në njerë delë edhe jashtë situatave, apo jo? Po, natërrisht, është edhe Valioni, ka shku Valioni, Valion Shreju, i Gjakovës, se unë e babën Valioni të këpë shokë, të rinisë. Edhe Valioni është i oftë, është i mirë, është djali, njallin, po të shima herët, Valioni
kishtë të rgu shumë sa më. Do t'ishtë e më ndryshe. Tash, në gjitha këta banorë që kanë mbetur pas daljes së Fifit, cili mendon që mund t'jetë, ose ka potencial për të qenë fituesi Big Brother? Aty dihet me loj, është Iliri edhe kjo Tropojonia, kjo qika Tropojës. Ariola. Po. Mes tyre të dyve. Është kjo, po, kjo Big Brother është sikur futbolli që luhet në tavolinë, nuk luhet në fushë, veç dalin për formë. Kush ka me fitu, tek me fitu ata caktohet, aty dihet. Ata kanë caktu Big Brother, kjo është lojë, duhet më të shef. Sikur futbolli që bëhet në tavolinë. Po, do më thënë, tavolina thua që e ka caktu se kush do fitoj. Po, normal e caktoj, pa ta s'ka dosh me Fifin me asë edhe me që thojna me në shkomsa, ato e qitë në shkomsa, ne kanë bu nërvëzë, ja kanë gjitha pikët e dopë të bu nërvëzë dhe... Pra, po, që nësën se ka qenë paka shumë e paramendu me dalja Fifit, do shta e para planifikume... Ose e shtyme, në fakt, për me dalë. Po, vazhdimisht ajo se për piskas pak për nërvozë. Vazhdimisht ajo analizja, laka, qaka, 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 këtuja qakon, si qakolla. Dhe me dhe një natin e ke edhe me analistën, apo? Balina Vodinaku. Lesë një, edhe ja tarashkat ke shumë. E në aktorë të tërgova, në emi të pramenta në njërës të ortit. Në shpërthejmë fil. Ja kojmë, ja piskosim, ja një shkabojmë. Në rastin e Fifi talibanosemi. Tregom, nëse të pishbu një ftesë për Big Brother, a kishe pranu me u bo pjesë? Aj, zëtë, përse bo, kur? Se, po ti, duke do kishe që një lojtar shumë i fort. Një lojtar i fort, po, më konë ja... Ja, dy javë. Po, a gjatë ju? Tre mujtë ditë, ushe e ka folë, bulin në shpiteme, nuk flej me i dhomë. Her me i dhomë. Me i kravetë, tre mujtë ditë, me që ato ftyra mi po. Une shokët e mi zdalë, do më bonë bajat, i ki ndroj. Dhe imaginatë në brenda tre mujtë. Unë në kafës da në promi, lipi që të sinë teme, lipi për unë e natërësi, kom dë vjetë, unë këmë bëjë 64, i bëjë në shkurt, e atë ajen ma tri, ma të përbalu të shakoni ri, 30 vjeqë, kishe shku? 35 vjeqë, që kisha shku, për gjithë kisha fitu. Për shif, Monika aty është ma e vjetra, për e përbalon mirë, shu që si dijet. Po, aktore fort, edhe aktore fort, edhe aty pëllu në birë. Se më zbojshë gjeloze gruja pastaj. Për shka? Ja, bë. Ase dhe isha dhe. So ka da nëjnë se në gjumësht. Si qyrë. Mirë, ajo qëfar pëthoja dhe njerë, ka shumë rëndësi më bështetja që i ke dhe në duke qënë se e nje edhe qëqëria për të rastë është në të mire në të keqë, unë besoj që ju do të akoheni edhe shieni, mos arrot në lemërosh edhe neva, aman, që të vim aty, të shohim. Kësmet. Për të akoheni me Fifi. Bo, këtë vje Fifi, dë mi thirë ose shkoja në i ka frizoj së në Prishtinë, shë dikon, ju qëj fotografinë. Gjësëse. Po, jo në atritë edhe neve që t'jemi aty, këtë për kërëzitet, kupto? Ose vim në mision të ju. Pa tjetër, me knaci. Falimderit shumë, ishë knacimet pas, kështu në abone, në sola dhe ma harej, kështu në mëngjeset e tona. Falimderit për jush edhe t'ju të rëgoj që për adhërus të mi që filmi komedi do të dalë tashti në fillim djetorit. Fillim djetorit. Festa beqaris të reshi, po se për pilypin e pilypin. Para festave të funditit kështo. Festa e beqaris. Ta shfrizoj rasin si gipa. Ta shfrizoj rasin në përmet televizionit. Po e kështo. Dhe për ne është kënaqësi shumë që e tha edhe këtu në emision mëngjesi dhe pa tjetër që do të ndjekim edhe do të vim brapa edhe për filmin, a? Falimderit shumë, mirë pafshim, të fala dhe bashortës. Falimderit, kur qohet. Kur qohet. Kur qohet. Falimderit. Tung-tung. Mirë, ishim këshu. E pam gjatë tung kose dhe vetën aty më braba qumilit. Në asollin një atmosferë fantastike me shumë humor, si që është aji kuptohet. Artist?
Po, artist humorist. Mirë, tani nga një artist në një tjetër, dhe shkojmë tani të ndjekim një intervist që e kemi bërë me John Tears. John Tears, në fakt. Artisti me preardhje nga Kosova, por që për momentin është në Zvicër, e së fund mi ka në shkruar një kontratë.